çasja e kësaj qeverie, sa i përket dialogut është e realisht jonë Shërbinë vendit. Pra vonesë, ashtu si ka interesim Shërbia, vëqisht i konvenon vonesa, në pak u thime mujtë, me mbetë në pushtetë, po mos mu të tyru me thonë ja poja jo për Kosovën, Albin Kurti ka të njëtë në qashe me vëqishin, në pak u thije vonon, duke mos e involvu prezidentin Amerikan, duke mos i kërku ndim direkte e prezidentin Amerikan, një emisar, që dhe një kërkujem një qeneri, klipër bëj një të ngarkujem për prezidentin Biden, se prezidentin Biden, më falim që po shprej në aksu, është ma shqiptarë në është të sena. Ma mire një që si në shqiptarë se shumë për nësh. Ka qenë involvum gjithë kohën. Lumë na që e kemë në këtë kohë këtë prezident. Lypen një të ngarkuun prej ti, edhe punojmë intenzivisht, indirekt që i marrë dejtë një emisar, i vetëmi njëri që hezitan e refuzan marrë dejtë a i moment, është kryvinisht i janë. Po një emisar e në galuar nuk kaloi shumë mirë me Kosovën, marrë parasysh të akumzave. Thaqit. Ai po dialogon edhe më matë vëgjën, se sa Mogherinin, me Lejqakun. Edhe s'përpitave shku dhe impresme, edhe me qita ty që u takua me Lejqakun, s'pëj vjemare. Unë s'ke ndërëjshinë, janë zesha për të marë, kërë takoj ke me Lejqakun, jo kryeministit Kosovë, që i ka fitu 50% me Lejqakun për impresmes njëftim. S'pëj vjemare, moraj zyrtar i rangu këpë diko. Me leje, më falë. Është të dërguar i bashkimit Evropian? Preshme, jo nuk është i dërguar i bashkimit. Ingarkuar? Jo, jo, nuk është. Ingarkuar nga bashkimit Evropian, zhë i Lajqak? Qërëvish një sekundë, pritë një sekundë, këthejmë të kjo pjesë. Pashtaj, kryeministri i janë, po i ka 5 ditë, 6 ditë me nejtë në turizm Greqi. Shë që, ma mire është kryeministri i janë me insistu me shku me pa presidentin Biden një 5 minuta, ose me shku dhe në Washington, me zbarku në Washington, me t'ju hirë anë aty në dyreve të Washingtonit, mi honë, jëmë ka duhe prezidentin e Amerikës në tavolin, mi marë qështën e dialogët. Qëtu du të mi boj fokusimin, jo me mushetit, me Evropian poste në altë, me do që besoni Evropa, vishë rogat jave epshës lodhë për ta.